Xhaferi, një fitore e merituar për Vllaznin. Sigurisht, sa të ishte një lojë mrekullueshme e djemve, megjithse përsëri ishim 10 lojtarë, ne diftuam që luftojmë deri në fund dhe fati na buqeshi në shoqër zotit fitume dhe kjo ishte diçka shumë e mrekullueshme sepse skuadra është në lojë, akoma asgjë s'ka marrur, kombinati është i gjatë, ka ndeshje plot dhe mendoj që jemi drejt objektiva që kemi paracaktuar për titullin kampion. Në pjesën e dytë, pak sa tërheqje, përpos katonit kush? Këta janë strategjitë e trajnerit, sepse duhet të menaxhohet loja me 10 lojtarë në momenti ishte i vështirë faktikisht edhe për ekipin. Mund të ketë edhe gabimet e ana teknike e skuadrës, që duhet të analizohen nga grupi teknik, por mendoj që skuadra sot pati një dëshirë të madhe për të luajtur edhe një dëshirë të madhe për fitore dhe kjo u pasqyrë në fush që u realizuan në fund me këtë rezultat. Duhet lash të kërën 7 pikë? Absolutisht, 7 pikë duhet theksu që vjetë ne ishim 9 pikë në të njëtën për ju dhe nulli si nulli, humbje kampionatin për gola. Mendoj që kampionati është i gjatë, ka skuadra shumë forta, janë disa skuadra që luftojnë për titull, edhe Partizani duhet përgëzu për ndeshjen që bani, kështu që mendoj që për ne nuk janë as i gjatë për të arritur. Po afër në katër a dimrit, do të synoj Vllaznia për të bërë tjera blerje apo ndryshime në performancë? Ne kemi theksuar më përpara, në mërkatën e dimrit faktikisht është vështirë të gjatë lojtarë që dëshirohen, por sigurisht që ne jemi duke pa për gjitha mundësitë në mënyrë që të plotësojmë ato raporte që kemi ndoshta probleme, por ndoshta edhe ndonjë lojtar të cilët aktualisht nuk kemi ndoshta kënaqur me performancën. Mendoj që ka pak kohë për të dhënë diçka, kështu që të shohim edhe pak. Po do të shpërndajmë premin. Mfal. Premin e premin. Kanë marrë premin sepse ishte premje për të tre ndeshjet e fundit. Nesër e kanë. Është folur shumë për mungesën e tifozëve në stadium. Sot një sinjal pozitiv, patë një rritje të dukshme. Unë mendoj që shkodra faktikisht shuhet për atë tifoz llegun edhe ne jena pjesë, unë jam vetë pjesë e tifozave që ka marrë këtu. Dhe sigurisht që ne na dhëm që stadiumi nuk është plot. Faktikisht kja ishte një ndeshje që duhet kishte më shumë njerëz. Unë besoj se duhet kishte. Të alojmë kohës edhe duke rritë rezultatet, mendoj që kemi fitojmë edhe besimin e tifoza dhe të mështesin e shkallët e stadiumit, sepse tifozëria është lojtari 12 dhe ne kemi shumë nevoj për ta, ne po ata nuk mund të egzistojmë. Në fundjavë, ekipi korqarë Skënderbeu në Shkodër, fitoria rallës? Në Skënderbeu ka një skuadër të mirë, ka një skuadër konsoliduar, mu më pëlqen me të vërtetë si skuadër, sepse ka bërë lojna të bukura, madje ka pasur disa probleme në arbitrim që mendoj që ndoshta mund të kenë hangur hakun deri në një pikë. Ne do luftojmë për të bërë ndeshjen tonë për të fituar ndeshjen, sepse pra ne është shumë e rëndësishme, ndeshja me Skënderbeun dhe çdo ndeshje tjetër që vjen mbrapa tij. Faleminderit.